speciale, per me specialità in te, c'è una preservation di specialità, però sente tendenza a fare vedere che si fuori nel fondo, di Ramazzani, Bekun, inshallah zote ne ka bon kabul krejtve. Pra këtu kemi salon të pulës. Më tham njerë këna qitën margarinu. Të shkri margarinu e këmë qitë salatën e frejme e kështu. Samahim dhe kemi qitë spec pa djek. Tash, dhe më tham një qesmi. Këto kur lishonat e Tash, të qesë mi fa, ketchup. Ketchup, djeps. Pepperzin. Pas e qitëm ketchup, tash e qesë mi edhe sen fa, mi adhon shije. Kjo jep shije shumë të mirë senfe. Pas senfe t'i qesmi hopëna. Jo tamë për hopët kështu për përgatitje që është përgatitje. Pas e që e qitëm hopëna, tash i qesmi kashkaval. Në me thonë pas e qitëm këto copat e kashkavalit, ja thejmë edhe një vejë. I qesim kryp dhe kjo ku ka biber i zi në thonë biber pak normal kryp pak i qesim edhe i qesim si erza dhe më thonë keri pak sa i adhonë shije edhe erz të udrës. Është specialiteti i gimës, dhe me thonë i ti si fyri të fundit për këtë vetë 2020. Inshallah jemi shëndoshe mirë, e shifemi edhe shumë Ramazan atjerë, me shëndete, me begatije, me të mira. Inshallah jonë kësi gjendje si kur këtë vetë, inshallah do zote ma të mirë.